就是 I am worthy 那都慢点 Sorry, it's back. 趣味 forte. Mas está muito a nossa. Olá. Só que me dá.Ja, për ishe letë me kohë. A ku ka letë me kohë në thurja? Po, veç akë trova, be. Ta bëj efekt. O, Lis, unë e veç e këtë e ka mirë. A të në kështu? Hajde. Sa horror, të ka vasë në të shumë. Yes, oh my god. Erdhë ku a ma më pëndë. No spoilers, më sanin, no spoilers. E të dhëmë që të e këshur filmin, të në kohën që shtu në kohënën. Në gojë qëllë. Shumë be? Mirë se vini në episodën e rejtë Cooking with Loti, slash Lisa. Të dhëmë, mirë se ardhët në episodën e dytë të Cooking with Loti edhe Lisa. Sot, këna dhe bohë më nxezin perfect me përbërësit tonë. Ve, monte, bëk, Me që se dhe? Me që se? Me që... Këj, do më lomë, këj që a kena mi përdojnë. Kur ti esh gushit njerë, dy mi përdojnë këj asanë dhe një vend, abden, si one. Për lemëra, kjo është hera dy që po gatuj. Vej, unë pësu pikujna? Gordon Ramsay? Yeah, baby. Wow! Isil që e mikse gërinë? Këtë akarëse Qështë një ka dole Një si ti gjentë la dytë më kumë Tani Këtë O veç përë Pidirë do me dole është pjotës Jo besë unë pishaf Olet Edo pishaf Atë me më kujtë Këtë akarëse Qështë tani Ikin pak ma Dëtë mishë përbë që të topat Me bo një përzirje homogene Ku nuk isha e ti përbërësit, duhesh me këshim në mikroskop. Pak si në qash me e bëtë shusë me a fut mes, këti dhe. Këm su pigabime, më dhe. Tashtë, para se me qitë dve, duhet me pregadit pak venë. E morë me pak, që thëjmë, butter, gjallë. Më kare. Dhe vendosë me dhe bëtë Nëjse jo, a duhet me levizë, që shte këta këta o levizë. Tashtë, levizë. Ti, tha shkrijet, kej, dhe më... Ose fëtja që t'ja gira Ose po... Qika që? Bëbë Mirë mirë A, po ullën po hojmë pukno që ma Si më konera, po ordo ongërëm Qërë? Ama jo këtë e shpa e shos se loti ka mojë Po, unë i këmë po, që në keqë të kam i ongërë Adë Lisa ndo, një dytë su Shënë të forta që to, që sos këna lujtë Ja pi morëm Këna që Morëm Me to Me lujt? O, lo shumë i gotë, këtallë. Si ata fmi të vogë, me lojtë. Në orë, me shferë, pa. Shtë kërë një student dhe s'ki qarë për më panisë përveç me mësu. Po këshujemi me 5 euro, më bukë që më mëjtë. Qaj bëgjeti jonë? Bëgjeti jonë për që të video. Gazi botës Olet, a mi blik qdo? A qdo? E të ndohet vesh për qdo kena pare Si lojt, për të nëjni E të më të pone e kur shështo Thot pas ke lujt, misë të dy janë dore Ha, bashkë më i një Kollet me tuzit, kur se kena një të dobit Kër në kanë të dobit Këtë një qa Këtë prap në fucking skate Goti u pshefi në orë të fund Kale pas me shtë një, me shtë aty goti jeno Këtë një qa
na pol profesor nista. Ai tak shumë që apo t'jeli sa po mon në nëjtër. A pas ke arru? Sa shumë por shetë ka. A pas ke ajtë se t'asht të sa kërkosh më të marrë ftyrë Alis. Wow, bravo. Veç beka. Qa qa. U, easy. Qëllet, pret, pret, kështë. U. Ma vre, ma më shumë. Pret, nja pas ka rëndu. Pret, pas. Si të këmë ditë, si jam tja rëpë. Gjusë në vejshë të në vejshë. Një pret më rëpë? Ja, ja. Liz, kur të ashtrojmë bukën ty të me qëse më të ashtru? E vogël, bële. A ti ke shumë e vogël. Po, bë.